Që ky emision pa timbut muzikor që vin me të drejta ekskluzive kofilaj nuk do ishte njëti nuk do ishte njëti imagjinoje këtë emision pa muzikë hiqe Geta jo hiqe muzikën mirëseerdhët mirëseerdhët pa kot vëre Geta ja mirëseerdhët a është më mirë shumë më mirë shumë shumë më mirë se kaq unë për herë të parë ti jo për herë të parë për herë të parë e kënoj për herë të parë këtë vit që nga viti 94 je e panjohur unknown unë e lexova vetëm kur u futëm në tas me ti jo jo për herë të parë këtë vit më do të shohim me të shkurtra jo të shohim ke gabim e paske me morje motra po se të kam parë gjithë me hulli tetorin çtu kemi qenë jo për futëm për këtë vit janar edhe këtej më kujdes më pëlqen që inteligjenca jote televizive është trikëruse thot nga janari more dhe ti ke qenë para kohe nga janari thot ka qenë me të gjata nga janari ke qenë me këmisha me hudi bravo Niko e ke bërë një gocë meriton një puthje me Gjordeni por do të puthi Brendoni për mua Brendon jo jo Brendoni mua sa po e mami e ua mami nuk po puthi hajde më hajde e do me zoom me zoom me shumë zoom seriozisht e ke ti dita herë me shaka që me me kafin hajde Zoja dhe zotrimi më brëma. Mirë brëma. Mirë zotë në natën e tretë të festivalit të filmit A Know Since 1984. Jemi të panjohurit. Jemi të panjohurit që nga 84. A jo se janë një grup të panjohurit. A, i panjohurit. Jemi me ja, ku është Erman Peqi i veshë. Gjithë ja, Sara Gjordeni, ja, ku është edhe Brendon Gjordeni Peqi s'pa iju. Jemi në trokit. Sa titu i pas ke mërë sa mjena. Grada janë, grada janë. Faleminderit, faleminderit shumë. Mua, Niko Komani, Taliwit. Ishte Sara në plan, se e ka dhe në urdhër i duhet për Instagram. Unë nuk e prita. Vise të gjitha. Një plan, një plan. Jo, mos të kakë nuk ka planin. Nga grana e lartë. Nga brejnë tonë që nga janari 2019 edhe të risot me nuse. Katër uniforma ka, po ma zeza, po pëlqen më shumë. Tani, të flasin e për ty? Po fol. Nisë. Po, nuk ka problem. Sa i ke qesh? Me zi bret. Jo, e di që unë të kam grua zyrtare që në kritikët më të mdhenj të vetes, kështu që nuk është do thuash një gjë që unë nuk e di që nuk ka. Po doja që hapa këtë bisedë mua në vllaj emisioni. Shiko, nuk ka lidhje vetëm me të veshmen, a? Po nuk ka, më ça ti edhe me të veshur normal, për të tjerat. Po rekordin e plot ajo ka sim që bën rekordin. Ajo është. Nuk e di vëlla. Ka plan e ka panuar vetëm bën këtë. Është më mirë tani. Nëse më pëlqen postura jote, është gati momenti për të na prezantuar me nunën e ditës. Gati. E nisim me pak lëvizje për të... Jo, do mazhor nisë. E nisim me pak lëvizje për të... Kjo është! I love you, ha? Do mazhor, kape! E nisim me pak lëvizje për trupin, për të sjell trupin në formë. Po! Po e bëjmë si ato televizion. Po tjetë, tani e do mazhore mi, ha? Më pas, kemi pozicionim në yjeve, do thore. Bravo, ashtu është, të pozicionon yjeve. Horoskopin! Më pas do të kalojmë në dietën e ditës, po tani ku ta bëj? Ta bëj sol minor. Tani mi sol, mi sol, që është Brendoni. Sol mi sol, se nuk kam kuptuar kur. Sol është Brendoni për pjatën e ditë ditës që ka shumë. Sol është kështu pranverore, shumë ezë pa. Pranverore, që ka shumë tok, pas patëllxhan, pas sallat. Ka le patëllxhan këtu. Okej, sot kam zgjedhë patëllxhan të mbushur, por me ndryshim drastik nga ajo që kemi provuar në shtëpi. Ti e di që ne jam zënë të rjetëm me ti me më për këtë pjatë, uroj të mos e bësh si ti me më. Pse? Unë ngordh për patëllxhan të mbushur, por kur nuk kam shumë hudra brenda. Nuk po pëlqen fare, nuk e di, është një nga pjatat që e urrej dhe kam provuar nga edhe nga shumë kushdhira zonja të shohë si do bëj një zotri. Varet se si ti e përcjell. Ja do shohim si do e bësh ti sot, po për bërësit kush janë, se po shoh pak... Baza, normal që ligjësh patëllxhani, mishi i grirë, pastaj kam një sas domate, mozzarella dhe djath cheddar. Faleminderit shumë. Djath cheddar, sa gram ke? Gjysma do jetë pastaj. Janë, jo, jo, duhet bëj një fal. Të lutem ruaje që të mos kemi një luftë botërore. Tu janë 170 gram fiks.
E peshova, dollën, ta dini se kush i ka. A, shumë dhe shmangi një betej të radhës botërore. Unë, unë. Ta dini ju që na pine zeza për këto ushimet që konsumohen në kohë. O, ma mirë se unë pizkoj nga pak nga gjitha edhe brendëse në njëherë e humë. O, nga pak nga të gjitha, nga ke gjithë gjitha ndi. Po jo ty, more, jo, jo, që të si që kemi sot zjarë. Ato që janë bitë avodin, që nga musë të puni qëtu? Qka e marë mamaci që bën film? Ja, me 7 batuta o bë episodi parë. Qka mamaci që bën film? Nga djavi që e darë tërë marë. Po ka, për batuta, ne batuta, bëri film mamaci. Dhe me që bëri film, sot do kemi mamaci në studio. Kemi Ermali në sot. Êshtë Ermali dhe Ingriti nga Cineplex. O, zot, imaginu jam me dy Ermeller në studio. Ti nuk do ndi e shfare. Unë do rritë do strukim ati e këtu. Jo, jo, me gjitha ati e këtu. Me gjitha të kampanja 2 pjesë në Instagram, kam thënë bravo, ka rizikuar pak me ca skena kështu të vogla. Do këm burë shumë që në episodin 2 t'i eshte dhe t'i aktore. Vërtet e ke një talent. Kam një kështu për zërë. E ke një zëllë. Pra, mamaqi Ermali do t'na vinë në studio për duke shmjallë, do t'kemi rubrika që Sara përmëndi, Mosaroni në 069 92 646 me një e pas gongut, por edhe ku t'i doju qepi, telefononi non-stop, sepse lojrat janë aty. Pa tjetër, kemi kuicin, pjesa parë fillon orën 12, përfundon orën 12.30, nëse nuk nga kapni do t'na të orarë, mund t'na gjeni sërish në 13.15, nga kaptin. Deri në fund të emisioni në 13.30, numërin mund t'a shikni edhe pak t'u në ekran, nëse... Ku del numri e di regjia, ti thua e... Pra, 069... 92... 92... 646... Kjo është momenti, nga kjo moment dhe kur ne nuk e temi, vazhdojnë të rezervojnë telefonatë të uaj, kur të futemi në transmitimi nuk hargjoni asë, ju marim dhe mbrapsht, kjo është bani telefonin e lirë. Pra, paka shumë pjatën e ditës, me numën e ditës ja kemi të reguar, sigurisht shka shtesa, kripi, perë, mërësio, shajqerë, lotë, të qeshua. Të gjitha janë bashkë, falim deri të ditës Elbenia për veshën time, falim deri të Niko për kujdesin vizual total, dhe ne shkëm tani Mirëdita miq, ka ardhur koha e stërvitjes. Për sot kam përzgjedhur 5 ushtrime dhe 3 ushtrimet e para janë për pjesën e sipërme të trupit, ndërsa 2 ushtrimet e fundit janë për këmbët. Po, workout fillojmë. Atë ushtrimi i parë për ditën e sotme është përmbushje e supeve dhe do na duhen 2 pesha. Pozicioni fillestar do jetë dhe do rrotullojmë krat dhe i ngrem lart të pozicion. Vazhdojmë që derisa bëjmë 12 përstrikje dhe këto ushtrime kemi me 3 sete. Tani kemi ushtrimin e dytë, që është për muskujt e shpinës. Do hapim këmbët sa gjerësia shpatullave, për të fëmijë gjojtë, kratin bajnë drejt, gjithashtu edhe shpinën, dhe ngrejmë kratë lartë nga dalë të pozicion. Vazhdojmë kështu deri sa bëjmë 5 minuta përsëritje, dhe duhet ta bëjmë me 4 sete. Me 2 ushtrimet e para që ishin për shpinën dhe supet në baruam, tani kemi ushtrimin e tretë dhe të fundit për pjesën e sipërme, që është për muskurin e bicepsit. Pozicioni fillestar do jetë tu dhe duke mbajtur krahët drejt, kalojmë të pozicion. Vazhdojmë kështu derisa bëjmë 2 vetë përstrikje dhe duhet ta përstrisim 3 herë. Me 3 ushtrimet e para që ishin për pjesën e sipërme të trupit mbaruam, pra punuam supin, punuam muskujt e shpinës, gjithashtu edhe muskujt e krave. Tani kemi 2 ushtrimet e fundit, cilat janë për këmbët. Pozicioni fillestar do jetë tu dhe ngadalë ulemi të pozicion. Gjithmonë mundoni që peshën e trupit të drejtojni drejt femrave. Vazhdojmë kështu derisa bëjmë 2 përsëritje dhe do e kemi me 4 sete.
Në ushtrimin e parë që ishte për këmbët mbaruam, tani kemi ushtrimin e dytë për pjesën e poshtme dhe i fundit për sat, i cili është sërish për këmbët. Pozicioni fillestar do jetë dhe bëjmë një para dhe ulemi gjithmonë pa prekur tokën. Vazhdojmë shullo me këmbën tjetër, derisa të bëjmë 20 përstrigje. Të ushtrime kemi me 4 sete. Apo me dy ushtime dhe fundit që ishin për këmbë të mbaruam. Atëherë miq të dashur, kaq ishte për sot. Ne do shihemi sërish nesër me të tjera ushtime dhe do punojmë të tjerë muskuj. Mirupafshim. Faleminderit Armir, nuk e di pse na erdhi një tortë fitim. Ne bam, bam, bam dhe ishim gati. E vazhdojmë të jemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë, por e po nuk ju vjen mora ashtu 10-15 minuta pas kemi ecur për mashallah, me sa duket nga që bëm atë stand-up komedin në këtë emisioni, që faj ti faj në ka mund, dhe është dita e dytë që unë nuk printoj horoskopin. I bërë edhe titullin, faj se këti faj në ka mund, po, stand-up komedin. Unë i pranoj i faj, të gotë. Patisht. Jemi të horoskopi, por nërko më stavë unë i dhe 69. 92. 6. Këtu mund të telefonoj. Vetëm rezervojnë telefonatën, ju marim ne. Pastaj kemi 4 lora që ndryshojmë gjatë horoskopit. Sa norma morale jeni të gatshëm të shkelni sot për të arritur atë që dëshironi? Është një pyetje, mendoni, mirë jemi tek dashi. E nisa unë për natës sarës. Ua themi ne, jeni pothuajse shumë. Do të bëni sot disa gjëra për të cilat mund edhe t'ju vi pak turp kur t'kaloni për para pasyrës. Mos shkoni më te kufive tuaj, ama dashi sot që nka i pas skrupull. I pas skrupull dashi, sepse kanë synime, janë ambicioz. Më përqen që jemi të vërtetë edhe në zodiak, se shumë prej nesh ndonjëherë edhe shkojnë drejt synimeve. Është e vërtetë, duke marrë rrugët e kapuara. Mos që janë krenar për gjithçka çfarë bëjnë, por jeta i ka këto. I ka, ç'të bëjmë? Kalojmë tek Demi, shohim jetën për Demin. Sot do të keni një dëshirë të madhe për të udhëtuar dhe të shkoni diku larg vendit tuaj të punës. Të gjitha shenjat tregojnë se është koha e duhur, por një problem i minutit të fundit do të bëhet pengesë që të mos shkoni. Nëse keni nevojë për një bonus në punë, thjesht kërkojeni pasi armit dhe etikës suaj, nuk do t'i thoj do t'askush jo. Binjakët janë një kohë jo dhe ashtë të mirë, po përpiqen të ndërtoj një mur të lartë, por kujdes, sa më i lartë jetë muri dhe ashtë më i trash, ashtë më të vëshirë la keni ju komunikimin me njerëzit e tjerë, që do të do të mbyllen një shumë me vetën tuaj. Kujdes me këtë mur që po ndërtoni, sepse mund të mendojni apo të mërziteni më shumë se ju çfarë keni menduar. Nuk e di pse binjakët që kanë Donald Trump sot, që duan të ndërtojnë murin e Meksikës, por ne nuk ndërtojmë mure, po, dhe nëse e rëzoni, do shihni se... Po, do shihni se të tjerët i duan shumë. Ok, jemi te gaforja, sot do t'jeni kaq të vështirë në komunikim, sa njerëzve që nuk ju njohin do t'ju duket sikur po flisni një gjuhë të kryptuar me të tjerët. Nëse nuk qëndroni urtë dhe të mos flisni shumë, përveç miqve. U bëra një kosovare pa pritur. Përveç miqve tuaj, gjithë të tjerët do mendojnë se keni diçka me ta dhe do dalin në përfundime të gabuara, kështu që sa më thjesht ta mbani komunikimin, është më mirë për ju sot. Që thua ti më Sara Gjorteni? Përveç Luanit. Edhe pse un tani jam emocionuar Luani në këtë periudhë, është në momentin më të bukur, më energjik, më dinamik, më pozitiv. Është e vërtetë. Fatkeqësisht jeni taksirat tim. Por që unë ta përfundoj David Geta, ti e di sa xhan të kam dhe këtë e kam thënë miliona herë në ekran dhe më vjen mirë që të them Geta dhe askush nuk e di kush je ti. Por duam pak atë këngën me lahut me çifte li që përfundon në spanjolle. Në latine pastaj. Nga entuziazmi bam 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 përfundon thjesht në latine. Po. Gjeje, gjej kont. Po çe duam ato tani? Duket se e gjeti. E gjeti? Akoma. Thua? Shkojmë pra tek Luani. E gjetim duket. Kjo është kjo, po kjo është si me tambur, morë, që është qiftelia, thua? Bërë e ti tani ta tregosh ne... Tambur, më së është qiftelia? Tambur që nga kjo? Së është qiftelia në shumë? Po nuk ta është qiftelia, unë ta është në gjithë instrumentet. E shumë? Kjo është kështu, kur ti bën gangsteri me atë gocën tënde dhe je kështu, bam, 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 bam. Thap, dhe, jo, edhe një të shkipe primi sa që vetëm të shikon njërë kështu.
Jo, si fikshu pas si ajo të thotë jo, ti je ua, po pse me zemër shkojnë diku tjetër? Po pse më shkojnë? Faleminderit për dieta, jam shumë kënaqur për stafin. Hajde, hajde na lexojmë. Jeni një moment shumë të bukur, pozitiv, energjik, dinamik, të gjitha këto i kaluani. Nëse doni që të mbani këtë ritëm, atëherë duhet thjesht të vazhdoni të jetoni në mënyrë të tillë. Nëse ju pëlqen diçka, për shembull, egzagjerojeni, mësoni thjesht një fjalë që ju pëlqen, por shkruani një këngë të tërë. Shkruani një këngë të tërë. Që ti më thua mua që do mazhor sa gjë. Hajde, hajde. Unë jam kompozitor, moj. Kompozitor. Unë kam bënda me Piroçakon. Se jo, po Ardit Gjebren. Një sekund, ti e ke ngrënë Piroçakon. Getoarin, unë i kam bënda me. Ti e ke ngrënë Getoarin? Xhire Geti lëri këta të tjerë pranë. Unë jam një kompozitor i shëhur, moj. Pyet redaktoren, pyet David Guetta, po pyet Sigrin, pyet regjisorin. Po çfarë të kanë lexuar tekstet këta? Kur janë të trishtuar më marrin në telefon. Çfarë fillon u reciton ti? Jo, i këndoj. Edhe më të këndoj një vjersh, të këndoj një vjersh, të këndoj një këngë. Sara si, unë po them jam kompozitor. Ma tha horoskopi, ma ka thënë dhe horoskopi. Kujdes burri. Jo, jo, ti sot çka këngë she, çka këngësh po na kujtohen. E bë sikur nuk e njeh, po përmend ç'i ditë. Përmend di fatkeqësisht ç'a bëj. Dëgjuat një gërdap, gërdup. Trak, trak. Është Brenton, s'pa hiu që po bëm pak foto për... Ndërkohë që me këtë ritëm... Jo, do lexoj Virgjëreshën dhe pasaj do ikim. Virgjëresha, me që sot ju kam unë në dorë dhe ta lexoj, nuk do prisni sa ju bënë normali të prisni. Ti hap një zemrën dikujt, nuk duhet jetë gjithmonë një eksperiencë e frikshme, pavarësisht se ne e dim se sa të pasigur të jemi këtu. Sot duhet kuptoni se çfarë është shkruar për të bërë do të bëhet dhe nuk keni sepse stepeni nga asgjë tjetër. Këtë të martë, nëse keni në duar një lidhje që ka vetëm flirt, mund ta çoni pak në një nivel. Nivel me gjërat tjera, brënda. Prezantimi rubrikës së tanishme bëhet me shumë tingui të nisjes së kësaj kënge, me një ritëm të lartë, sepse zonja dhe zotrinj. Kur vjen puna te ushqimi ne jemi shumë të lumtur dhe sigurisht e duam muzikë të lartë. Tamburi ka një pjesë. Ashtu më duket se kishte. Jepi me tambur regjia. Me tambur të shkojmë te Prikena. Bëuni gati për djesën e ditës. Po ta dëgjoj, moj ta dëgjoj. Hajde. Ja, nuk e vendose, nuk dua. Mo nuk ka problem. Shojmë Prikenën. Shojmë Prikenën se e kompleton me entuziazmin. Hajde. Jo tjetër. Mirë se erdhët në recetën e ditës së martë. Duke filluar gjithmonë me mëngjesin, bukë integrale 50 gram, shoqëruar me pak kastravec, 100-150 gram kastravec, nuk është se kastraveci na përbën problem në pjesën e kilokalorive, për kundrazi, na favorizojnë që të fillojmë ditën me pjesën e perimeve. Me një lumë gjelë e gjiz, pak vaj ulliri, fara lule dielli ose fara lini, farat kanë dhe një gjë të mirë që duke i përtypur, neve arrim avash avash të ndjejmë edhe pjesën e të ngopurit. Zemra, një frut 150 gram, 200 gram, nga ora 10 e gjysëm, 11. Dreka, një peshk në fur, i marinuar, gjithmonë që se duham që të në lezetoj shia, mund të marinojmë pak më përpara. Të shoqëruar me perimet të pjekura, 150 gram, 200 gram. Unë gjithmonë jam strikte në pjesën e sasisë ditore që i duhet një të rrituri. Një të rrituri pastaj në rastet kur duam të kontrollojmë sasinë ditore tek një fëmijë, situata duhet parë më shumë se sa e diskutuar në via të përgjithshme. Dhe një supë me karrota, mund të shtojmë edhe perime të tjera nëse duam tek pjesa e supës me karrota, sipas dëshirës tuaj, me një lugë gjelle vaj ulliri. Ktu karbohidratin kompleks e kam lënë për pjesën e zemrës ku përgatisim një kos me pak tërshër, pak fruta të pata, 15 gram fruta të pata do ishte okay, pak kanel lartë dhe e zvëndcojmë të pjesën e karbohidratit kompleks që nuk morëm në drek. Darka, një salatë e ftohtë me makarona, 60 gram makarona integrale me 60 gram qiqra. I shtojmë pak perime të pjesës, 100 gram domate, 15 gram ullinj dhe pak vaj ulliri lart. Duhet kemi kujdes me pjesën e ullinjve kur i konsumojmë sepse na përmbajnë kolesterol pavarësisht shijes së mirë që kanë ata. Ju faleminderit. Faleminderit Brikena. Ty Brikena. Jemi zyrtarisht jo vetëm ne të tre, ne të dy bashkë me Brendonin i cili bashkohet në kuzhinë, por edhe
antarët e rubrikave, pjesëtarët të trokit që japin në tërsi këti muri që ne ndërtojmë, jo si shenja... Jo si shenja e binjakve. Nuk duat kërcesh. Nuk duat kërcesh, po mirë në lezo një peshore. Të lezo një peshore, po mirë po deshe. Sot do të arini një synim aq të madh, sa që do doni të festoni pa fund të ti dhe jeni shumë krenarë në fakt për këtë arritje tuaj. Njihni kufit ama, mos shkoni direkt që të blini një makinë të shtrenjtë, apo të bëni disa ushtime që kërkojnë shumë para, por më mirë dilni për një darkë me dikë, apo blini vetes diçka të vogël në shenjë, ku di un, trofeu, apo me qënë se fituat, këtë gjënë e madhe që keni kohë që doni në takimi. Nësë arras për kanë dodo ku në të ndihet vjetë. Vërtet, vërtet? O, së të lutë, nuk më përshon. Vazhdo me bëje. Shkojmë! Shkojmë! Akrepi! Ore ti! Nane zopak, hajtë! Një ofertë shumë të nduese për akrepin, do t'ju e petë sot me shumë fitimet të mdha të me njërshme ajsa dhe ne do nga që rasni, por, do t'ju duhet që si fidim të ishtë një dorë nga synime tuaja afat gjata. Gjithmon ka një por, kur knaqesh me njëherë. Jeni të gatshëm? Yët thonë pop, ta pranoni këtë propozim, keni jetër shumë për të ardhur deri këtu dhe nuk mund të keni dorë nga disa synime të mëdha për diçka thjesht momentale. Akrepi, pa që pat, lajmet mira për akrepin. Më në fund, pra, jemi të kshigjetari, sot duhet të shkoni konflikteve për balë, mos të përshkuptohemi, mos bëni shërre të mëdha. Dikush rëdull jush me ndonë se ju ka intimiduar kaj shumë sa keni arritur në pikën që madje po e urdhërojeni nga ta. Sa e bukur do t'ishte t'u tregonit se nuk duhet të merret me ju. Sa e bukur ishe dhe ti në plan t'a një që dhe një busjeshje. Kujdesa ma që ky konflikt mos përshkallëzoj në diçka më të madhe dhe mjafton që këta personat i vendosin në vëndin ku të ako dhe të mos përret më me ju. Shenja zjarri! Shenja zjarri! Artiste që nga 84 është Gjordeni, shkojmë tek Britsjapi. Do t'ju duhet të shtyni veten më tepër afër limiteve tuaja për të marrë më të mirën sot. Çën ka dita e sforcimeve të mëdha, arritjeve të synimeve dhe limiteve sot. Nuk kënaqeni me pak dhe sigurisht që doni t'ju lini të tjerëve të kuptojnë që ju mundeni të bëni më shumë se sa ata janë duke ju parë. Mos u stepni vetëm nga fakti që të tjerët nuk duan t'ju shohin në maj, nuk duan që të gjiteni, punë madhe se çot bota, ju bëni gati të korni suksese, të vini flamurin e bardhë në krye të lartësisë më të madhe sepse just you can, ju mundeni. Thjesht sepse mundeni. Okej, jemi te kujori. Patjetër. Më pëlqen që më shqipëron. Patjetër. Je një gjuhëtare ti, moj. O zot. Një gjuhëtare e papar. Pati reagime së së të lezoj u jorin? Ta lezoj. Ajde, vetë disiplina juaj është bërë për të ardhur ke shkohet e fundit u jorë. Nda, jepi një vetës i të shkundur dhe kuptoni se dhoj jetoni në një kohë kur gjërat duen bërë dhe jo vetëm duhet sanë. Ka pa matë, me që nuk nga shkundesh nga muzika, sa po e lezove, i të tregoj si mund t'japi një të shkundur vetës. U jori? U jori? Si, ja, një të shkundur kështu në këtë rasë, që vishë një plurin e të kaluarës. Asë do nga shkundje kështu, ma. Jo, premtojni vetës një dhuratë u jorë pasit keni arritur synime tuaja dhe refuzoni ftesat në për eventet të cilat po ju marrin shumë kohë dhe shtrojnë një punës. Pik. Kontributet të mëdha të peshve në jetën e të tjerve, vazhdojmë pjemi në këtë frymën që ju kërkoj ndim dhe ju e bëni, ndimoni, të gjithë po presin që ju thjesht të bëni punën tuaj dhe të mos pjepin do një trajtim më special se aq. Që shumë një trajtim më special se aq? Thuaj që... Shka ndashur yjet, mos janë ta qikë shtu... Jo, s'ka lidhje, thuaj që peshit mund të ndryshonin ose ndimonin jetën e dikujt sot, por që pa u përfshirë në jetën e tyre do mëzdo shmërisht të këtyre personave. 0-6-19... 92... Shë një bluze me logën e trokit 92, 92, 6-4-6, pa tjetër, mëj motër, pa tjetër... Pa, mund të mi ta bëjmë një ditë të vishëmi me hudit, zezat e tre... Ku të dole filmat? Nuk e se i kapi këtë... Bëj një screenshot, ju që jeni nga telefonit! Sa, nuk e di që. Nese, unë e thash pasi doli në ekran ajo, kështu që nuk ka shansi ti për një screenshot. Doli, doli, sa po doli, erdi shoj që doli... Mami dolit po, si ishtë ajo? E kapi, e? Mami dolit, ku është doli? Shojmë tre filmat, nuk ka shpegoj. Telefononi tani, tani, tani! Na duen të tre tituit! Bjeri telefonit! Ndoshta mamaja shqetësohet me të drejtë. Ndoshta mamaja shqetësohet me të drejtë. Me të drejtë. Se do të thotë, mu ftohet çupa, mu ftohet djali, kanë të drejtë manë ka të shqetësohet. Dhe mund të ftohemi. Po ne kemi metoda ngrosë, vetëm projektorët që kemi këtu. Sa ngrosë si nga bëjnë? Na pytë për dimri sa ngrosë që ishim.
Mirë, shumë pak shenja. Shenja, më me pak fatet ditës tek shenja, më me fat. Sa mirë që ishin. E, unë në fakt jam nga fundi si gjithmonë, duket. Mirë, ja çojmë në vendin e 12, cila është shenja që nuk ka dashje. Virgjëresha, e dia. Dashi në vendin e 11. Në vendin e 10 si qytetari. Po, mirë se ta tregon me përkthimin e Binjakët janë në vendin e 9. Sara tani mos u hak merr në ekran. Binjakët ujori në vendin e 8, në vendin e 7 çojm shenjën e peshore. Atë do jemi në vendin e 6. Luani në vendin e 9. Aty tani kemi Luanin. Nuk kemi ndarë shumë. Tani si çpësoj kjo zemër. Në vendin e 5 Akrepi dhe shojmë në vendin e 4 Elmar Ermal Peçi. Faleminderit. Briciapi në vendin e 4. Do të vëmë në gjumë tani në vendin e 3. Demi, bravo Demi, paska pas një javë shumë të mirë. Në vendin e dytë peshit të shohim. Do një kalkulime tani. S'ka fare pse do ta shihni. Gaforia pra, gaforia. Bravo! Yay! Ditë të mbar për gaforen. Super duato. Bravo, bravo, bravo. Bravo gaforë, dini jashtë bëni gjëra, shpenzoni para, apo jo dhe ai shumë. E dini vet ju. E dini vet në kohë që. Në kohë që. Fiku. Fiku. Do të kemi trokit me shije, një pjatë në duke tradicionale shqiptare, nga ka ardhur patëllxhani mushuk nga shqiptarët. Por, Brenton i tha që nga bëj pak modern, nuk e di se çfarë mund të modernizojnë patëllxhani të mbushur. Do e bëj bamje për shembull. Imagjinoje, imagjinoje, nuk e di se si do të bëj. Për të parë në kanë shqiptare patëllxhani fluturon dhe bie një produkt tjetër. Gjithçka ndodh me trokit me shije. Shihemi pas pak. Ikëm të bëjmë ato foton për rrjetet sociale. Uaj edhe për herë të fundit numrin që të marrë njëri. 069 92 92 646 rezervojeni, ju marrim ne kur futim pas letim. Pacim! Thank you.